أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وأصلي وأسلم على نبينا المجتبى وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد, fillimisht e falendrojmë Allahun subhanahu wa ta'ala për të mirat që na i ka dhënë. E ndër më të mirat është imani, besimi, islami, udhëzimi, që janë dritë për jetën tonë këtë botë dhe në ditën kur të dalim para Allahut subhanahu wa ta'ala. Lavdrime dhe përshëndetje tona ja dërgojmë Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, familjes së tij të pastër, shokëve të tij besnik që qëndruan me pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam në çdo situatë, në situatat mira dhe në situatat vështira, nga se jeta është e tillë. Nuk ka mundësi që gjithmonë jeta të jetë komode dhe nuk ka mundësi që gjithmonë jeta të jetë me vështirësi. Por jeta është ashtu sikur sa Allahu ka thënë Kur'an, jeta është me sprova, e sprovat janë me të mira dhe me të këqija. Po ashtu këto lavdrime dhe përshëndetje qofshin për ata që ndjekin dhe hapërojnë hapave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e Kiametit. Është begati të jesh në këtë vend për të marrë mësime nga Kur'ani dhe Suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj i themi gjithmonë këtë fjalë në fillim të fjalimeve tona, ashtu sikur se ka qenë praktike pejgamberit alaihi salam. Fjala më e mirë është fjala e Allahut azza wa xal. Rruga, mënyra, metodologjia më e mirë për të arrit qëllimin për të cilën Allahu na ka zbrit dhe na ka sjell në këtë dunjo është metodologjia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Esendi më i shumtuar është ajo ide, ajo fjalë, ajo vepër që nuk ka përkrahje dhe nuk ka bazë nga Kur'ani dhe Suneti pejgamberit alaihi wasallam. Çdo ide, çdo fjalë, çdo vepër në gjitha sferat e jetës që nuk ka përkrahje nga Kur'ani dhe Suneti është bida, është risi, është novatori, e çdo bidat, çdo risi është humbje, e çdo humbje çon në humner të xhehenemit. Ku elus Allahun azza wa xal që Allahu të na ruan, domethënë nga starti deri në fund. Unë e di që jeni lodh, domethënë 3 ditë rreshtazi nga 5 ligjërata. Lokumat ju kishin dhonë ish i lotë të hongër. E ku fjalë me ndëgju. Por si do qoftë, kjo të regon për burnin e juve, kjo të regon se jeni besnik, kjo të regon për dashurin e juve që keni ndaj Allahut edhe pejgamberit alayhis salam, dhe kjo të regon interesin e juve se ju doni me mësu dhe doni me jetu në basë fjalëve të Allahut edhe fjalëve të pejgamberit alayhis salam. Ku elus Allahun që Allahut ju shpërblen juve edhe neve, nga se ne si legjërues këtë sevap e kemi arrit për shkak t'juve, se mos kishe qenë ju edhe na nuk kishmi pas kujna mi tregu. Ashtu si kur se Aisha radiallahu anha një dit i dha një grus një sadaka, ajo gruja i tha gjezakillahi khajra, Allahu shpërbleft me të mira. Qka i tha Aisha? Bel gjezakillahu khajra. Tha Allahu shpërbleft ti, po mos kishe qenë ti, unë s'kisha pas mundësi më arrit këtë shpërblim. Po ashtu edhe njëta vlen edhe për neve. Unë shfrytëzoj rastin, pasi që me janë caktu temat, të flasë për 5 tema që ngërthejnë në kapitullin e shitblerjes. Janë tema që në kapitullit e fikut vjen me radhë pas namazit, pas pastërtis, pas namazit, pas agjerimit, pas haxhit, bile dhe pas gjihadit, se kapitulli gjihadit është kapitull në vete, dhe pastaj vjen domethënë kapitulli i shitblerjes. Në këto tema kemi me folë shkurtimisht, nga se kapitulli i shitblerjes është kapitulli madh dhe ka çka të flitet, nga se gjithmonë domethënë çështja e shitblerjes vjen duke u zhvilluar dhe duke u kultivuar dhe ka nevojë për fetva të reja, domethënë që futen në rrethin
e rregullave të shariatit, në rregullat e fjalës, fjalëve të Allahut dhe fjalëve pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Bismillah, do të flasim për 6 tema. Domethënë do të folmi në aspektin sipërfaqësor, se me hin detaje nuk ka mundësi me ka përthi vetëm një temë. Domethënë tema e parë do të jetë për qiran. Tema e dytë do të jetë për ndërmarrjen ose partneritetin ose ortaklëkun. Tema e tretë do të jetë për shoqëria aksionere. Tema e katërt do të jetë për avansin, tema e pesë do të jetë për borxhin dhe tema e gjashtë do të jetë për hipotekën. Nëse nuk na kujtohet neve të flasim dhe të tregojmë diçka në lidhje me këto tema, domethënë ka hapësirë dhe përpyetje dhe përgjigje, kështu që deri dikun do të mundohemi ta kompletojmë. Tema e parë është qiraja. Fjala qira në gjuhën arabe thuhet ujre. Që në gjuhësisht fjala ujre domethënë shpërblim. Kurse në aspektin terminologjik domethënë të zotrosh shërbimin e një individi përball një shumë të caktuar. Çka domethënë kjo? Me shfrytëzu mundin e një individi për punët e tua përball një shpërblimi. Domethënë ti e shfrytëzon personin edhe për çfarë shfrytëzim ti e pagunat. Dhe kjo ka bazë në shariat. Allahu në Kur'an thot: "Fa in arda'na lakum fa'atuhunna ujurahunna." Nëse ato gra i japin gjithë fëmijët, për këtë vepër ju e keni për obligim me e shpagu atë gruje ose ato gra. E njëta ka ndodh edhe me dy vajzat e Shuajbit alayhi salam, kur u takun me Musa alayhi salam dhe erdhën bashkarisht e Shuajbi, edhe njëna prej vajzave i tha: "Kalet ihdahuma ya abati istajirhu inna khayra man istajarta al-qawiyul amin." Njona pe dy bijave i tha babës vet: "O baba jam, istajirhu, merë, domethën në shfrytzim, merë me qira këtë njeri." Domethën bëhet fjalë për Musa alayhis salam, nga se njeriu më të mirë çka ti ke më marr është ky person i cili ka dy veti, është el-qawi, është i fuqishëm, është i fortë, ka potencial, dhe e dyta është el-emin. Është interesant se Allahu ka përmend dy cilësi për Musa alayhis salam, që është rall herë të gjinden këto dy cilësi të një njeri. Zakonisht kur njeriu është i fuqishëm, zakonisht është zullumçar. Zakonisht kur njeri ka potencial për me bë diçka të madhe, zakonisht ky person është domethënë zullumçar dhe është i padrejtë. Mirë po Musa alayhis salam e ka pas të kundërtën, ka qenë i fuqishëm, ka pas potencial, mirë po të njëjtin kohë e ka pas edhe një vesë që kërkohet nga Allahu dhe nga kërkohet nga feja, ajo është besnikëria. Për këtë çështje, për punën e qiras, ka dhe argumente tjera nga hadithet e pejgamberit alayhis salam, ku na tregon Aisha radhiyallahu anha dhe thotë se kur Ebu Bekri dhe pejgamberi alayhis salam e lan çabën, e morën një person me qira për me u atregu rrugën dhe për me dal nga qabja. Dhe për këtë vepër, Ebu Bekri e pagujti, i dhash problem. Mirë, çka lejohet me marrë me qira? Gjdo sen çka është i dobishëm. Gjdo sen çka është i dobishëm. Dhe nuk vjen kundërshtim me parimet fetare islame, lejohet të miret me qira, ose të jipet me qira, mirë po duhet caktohet çmimi fillimisht, dhe caktohet sendi për cilën do më thonë bëhet fjalë dhe caktohet koha. E keni qartë? Tre sende du të plëcohen. Caktohet çmimi, për sa? Do më thonë keme më shfrytzu, ose keme e shfrytzu sendin. E para, e dyta, për çka keme e shfrytzu sendin, të duhet të jenë sendet qarta, do më thonë gjatë marveshës. Dhe e treta, për sa ko keme e shfrytzu. Për shembull, nëse ja jep dikujna me qira veturën, kerin, edhe e din se vetura përdoret për me fut, do më thonë për me kry nevojat qka a i ka për shembo me shti njerëzin në kërë. Mirë po nëse a i merë për shembo shti në dhen, a lejohet në të trast, edhe pse ti e ke pagujt, do më thonë nuk lejohet. Nëse donë ti me shti dhen për shembo në bagash, ose donë me shti diçka tjetër, qka nuk nënkuptohet do më thonë prej marveshës, atër ti duhet me potencu, për ndryshe do më thonë e ke haram. Nëse qoftë nëse e jep, qoftë edhe nëse e merë.
domethën në çdo kapitull, në çdo temë, domethën degëzohen edhe disa mesele tjera. Domethën e para është puna e rrogës. Kur është në pyetje domethën kur flitet për Qiranë, domethën është rrjedh si pyetje çështja e rrogës. Kur duhet me dhon? Për shembull nëse dikan e merr me qira ose e merr si punëtor, kur duhet t'i jepet rroga? Islami domethën për me na tregu vlerën dhe rëndësinë e kësaj çështje, thot pejgamberi alayhis salam, thot nëse e merr dikush një punëtor, nëse e merr dikush një punëtor, duhet të ja jep rrogën para se t'i thotë ngjersa. Kjo është hadith sahih. Bile thot pejgamberi alayhis salam, thot në ditën e Kiametit me tre persona do të jem armik. Me tre persona do të jem armik. Njëri prej atyre është ai i cili e ka marrë një punëtor. E ka marrë një punëtor dhe nuk ja jep hakun e vet. Ky person në ditën e Kiametit do të jetë me armik, armik me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ndoshta ai do të jetë prej personave që e ka fal namazin, e ka dhënë zekatin, ka shkuën haxh, ka bërë vepra të mira. Mirë, si dobësi e ka pas këtë vesë. Ky person do të jetë prej njerëzve që do të jetë armik pre armiqve, dhe më thonë pengamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Sa për ilustrim do të përmeni një rast në kone pengamberit aleyhi sallam, kur ka ndodh shkon Aisha radiallahu anha të pengamberit aleyhi sallam dhe e lavdron një gruje. Thot kjo filan gruja është, dhe më thonë, gruje cila fal namaz dite dhe fal namaz nate, jep sadaka, jep zeqat, ban veprat mira, mirë po e ka një vest keq. Ajo është se i ban zullum fqijut, i ban zullum këshijes. Çka tha pejgamberi alayhis salam? Pasi që e fal namazin do të shkon në xhenet, pasi që jep sadaka do të shkon në xhenet, tha hiye finnar, hiye finnar, hiye finnar. Ajo do të jetë për xhenem, ajo do të jetë për xhenem, ajo do të jetë për xhenem. E njëjta send është edhe për punëtorin që është shumë më me rëndësi. Domethënë e merr, e shfrytëzon edhe nuk ja jep hakun, domethënë që e meriton. Kjo është një problematikë domethënë që shpeshherë e vërejmë domethënë te muslimanë që edhe e asgjësojnë që është më e keqja. Mirë, çfar nuk lejohet jipet me qira? Allahu në Kur'an ka përmend një ajet: "Wala tukrihu fatayatikum 'ala al-bidha in aradna tahassunan litabtagu 'arada al-hayati ad-dunya wa man yukrihunna fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim." Ka qen Abdullah ibn Ubay ibn Seluli i ka pas dy vajza. Edhe i ka detiru vajzat që të bojnë zina, i ka dhonë me qira, që të bojnë zina dhe të përfiton prej vajzave të veta. Deri sa vajzat do më thonë këtë vepër e banin, do më thonë pa dëshirë, me dhunë, dhe shkun të pejgamberi alayhis salam dhe u ankun. Dhe Allahu apostafa dërgoj këtë ajet duke thonë, mos i detironi vajzat e juaj të bëjnë amoralitet, të bojnë zina. Nëse ata dëshirojnë të jenë të ndershme, për të kërkuar pasurinë e jetës së kësaj bote, ai cili i detyron Allahu pas detyrimit të tyre është falas edhe është mëshirues. Domethënë në këtë rast, nëse një femër e shet veten, e shet nderin e vet për të përfituar, domethënë nga pasuria e dunjas, kjo pasuri, vepra dhe pasuria që ajo e përfiton është haram. Thot pejgamberi alayhis salam, thot tre sende nuk lejohen domethënë të miren. E para është pasuria që fitohet nga amoraliteti, nga zinaja, që është bë, domethënë tregti, domethënë me një nivel shumë të lartë botror, saqë tregtia më e madhe tash për tash edhe më herët është tregtia e zinas. E dyta, ajo pasuri që ka marrë, që ka mirët nga shitja e qenëve. Ai që ka shet edhe ai që ka blen është haram. Dhe thot pejgamberi alayhis salam, mos merrni ambëlsira nga magjistari. Domthonjë këto janë tre sende domthonjë që i ka potecu pejgamberi sallallahu alaihi wasalam. Në këtë mesele hin edhe çështja e leximit të Kur'anit. A lejohet nga leximi i Kur'anit përfitohet nga pasuria e dunjas? Thot pejgamberi alayhis salam, thot mos fitoni me leximin e Kur'anit dhe mos e shumoni pasurinë e juve nga leximi i Kur'anit. Një ditë pejgamberi alayhis salam ishte duke hecë edhe i pa disa prej arabëve që ishin arab dhe disa musta'rab që ishin bo arab duke lexuar Kur'an dhe i tha të gjithë ju e lexoni Kur'anin si duhet. Mirë po thot do të vjen një ditë, thot ku njerëzit do ta lexojnë Kur'anin aq drejt dhe aq mirë
Do më thonë, me gjitha regullat e të cvitit, mirë po ata do të përshpejtojnë shpërblimin nga leximi i Kur'anit në këtë dunja, kurse në botën tjetër nuk do të kenë shpërblim. Pra ndaj edhe pejgamberi alayhiselam ka thonë, kur i kategorizon lexuesit e Kur'anit, thotë lexuesit e Kur'anit kategorizohen në tre kategori. E para është ai i cili don të afirmon veten me leximin e Kur'anit. Ka njerëz do të thonë që Allahu ju ka dhënë Zot bukur. Është ndoshta edhe hafiz i Kur'anit. E lexon Kur'anin mirë, e lexon aq rrjedhshëm. Mirë po shejtani i ka fut vezvese, i ka fut domethën dyshime edhe citje që ai ta afirmon gjatë leximit Kur'anit ta afirmon veten. Kështu kemi të atill, ngasë shejtani nuk dëshpërohet. Mos mendon dikush se nëse je hafiz i Kur'anit dhe lexon Kur'anin mirë, shejtani nuk ka punë me ti. Bile shejtani nëpërmjet punës tonë të mirë don me ta shkatërru gjithë mundin që e ke bërë deri tash. Kjo është e para. E dyta, thotë disa prej njerëzve mundohen të përfitojnë nga Kur'ani, e lexojnë Kur'anin me parë. Vjen dikush thotë, "Du më lexoni Hatme." Dikush thotë, "Du më lexoni Yasin." Dikush thotë, "Du më lexoni Surën Kef." Bile, që është më e keqja, tash Jasinat edhe Hadmet kanë nisë me i klasifiku, do më thonë, me kvalitet edhe jo kvalitet, në udhu billa. Ka Jasina taze dhe Jasina bajat. Ka Hadme taze dhe ka Hadme bajat. Edhe vjen edhe i thotë, a donë me ta lexu tash, apo donë me ta bo prenos Hadmen që e kam lexu ma herët. Kjo është kash me e keqe. Edhe për atë Allah e ka përmenë Kur'an dhe ka thotë, do më thonë, për njerë që ka jo musliman, që ka thotë, ata janë njerëz domethënë çka i shesin fjalët e Allahut për pasuritë e dunjës. A çka është më e keqja? Çka është më e keqe? Na sot shohim prej muslimanëve që e bojnë një gjatë të tillë. Nuk është mëkat, për shembull, është një çështje tjetër që ngërthem nga kjo mesele, për shembull, a lejohet lexohet Kur'ani për dikan? Për shembull, e lexon ti, e lexon Kur'anin, krejt Kur'anin, ose e lexon një pjesë të Kur'anit. Edhe unë duhet që këtë shpërblim të leximit Kur'anit t'ia dhuroj dikujt. Ja dhuron babës, ja dhuron nanës, ja dhuron tezës, hallës, shokit, dashamirit, djalit, pa marr parasysh. A lejohet apo nuk lejohet? Kjo është mesele tjetër. Gjumhuri ulemave, domethënë gati ka unanimitet se leximi i Kur'anit, shpërblimi i leximit Kur'anit lejohet me adhuru dikujt. Shpërblimin e leximit të Kur'anit çka ti e ban. Për shembull, e lexoj Fatihën. Edhe shpërblimin e leximit të Fatihas, du mi adhuru babës. A lejohet apo nuk lejohet? Jo. A? Jo. Pse nuk lejohet? Se leximi është për vetë. Vetëm për vetë. Mirë. Thot pejgamberi alayhis salam, thot kur vdes njëri, mundet me thonë dikush, abe dhe ju e gjallartë ne keni përzim e selet. Jo, fati janë po. A? Po, se baba ta kam punë. Po, kështu, thot pejgamberi alayhiselam, kur vdes njëri, i ndërpritën gjitha punët, përveç tre sendeve, e njona prej atyve është, Weledun Salih, jedu'u lehu. Kalon një fëmi të khajrit, edhe ky bën dua për ta. Mirë, a ka dua më të mirë se sa leximi i Kuranit? A, cëla është duaja më e mirë? Leximi i Kuranit, se në lexim të Kuranit ka dua. Edhe unë e lexoj Kuranin, edhe shpërblimin e leximit të Kuranit unë i adhuroj dikujt. Nëse lejohet që sadakaja me dhon për dikan, a lejohet me dhon sadaka për dikan që është i vdekur ose i gjallë? A lejohet? E po mirë, pse nuk leximi i Kuranit? Prandaj unanimitet ka. Domethënë këtë mendim e ka Imam Mahmedi me një version. Imam Maliku, Ebu Hanifja, Shekhul Islam Ibni Tejmije, Ibni Kudame, Ibni Kajim El Gjozi, e shumë djetar tjerë, janë të mendimit se lejohet të lexohet Kurani dhe shpërblimi i leximit Kurani t'i dhurohet dikujna, mirë po me kusht, jo me pare. Dhe më thonë, të na është keq përdorë kjo mesele. Dhe më thonë, vjen dikush edhe thot, t'jap 100 euro, lexoma një hapme. E qka unë, qka e kumbo? Dhe më thonë, unë e kumbo tash leximin e Kuranit për profet timin. Në mëdhën, unë e këmë shëndru në trekti, unë tash Kur'anin e shofë si artikull. Shit ble. Në këtë ras nuk lejohet, mirë po nga vullneti, lejohet dhe mëdhën me lexu Kur'anin, përveç Imam Shafiu, dhe mëdhën, që nuk e lejon duke argumentu këtë mesele, u alej se lil insani illa masa, njeriut nuk i takon, dhe mëdhën, nga shpërblimi, përveç ata që e ka bo me punë të veta.
Mirë po, unanimitet, ka edhe njerë po e potencoj, se lejohet të lexohet Kurani dhe shpërblimi i leximit të Kuranit t'i dhurohet kujdo. Dhe këtu ka argument, do më thonë, një prej argumenteve është hadithi i pejgamberit alayhiselam, ku thotë waladun salih yad'u lahu, do më thonë, një njeri, do më thonë, që një vlad që është i hajrit, edhe i cili e vlad, do më thonë, bën dua për atë person, për nanën, për babën, ose për dikant tjetër, edhe në këtë argument, do më thonë, përgjithshëm, futet edhe leximi i Kuranit. Mundet me thonë, dikush, po mirë be hoç, a ka në argument, do më thonë, se pejgamberi e ka bën një gjatë tjilë? A ka në argument, do më thonë, që e kanë bërë sahabët, e kanë bërë Ebu Bekr, e kanë bërë Omer, e kanë bërë Othmani? Nuk ka. Nuk ka një gjatë tjilë. Do më thonë, nuk përmendet, do më thonë, në hadithë ose në fjallët e sahabëve se dikush e ka bërë një gjatë tjilë. Mirë po, a kemi drejt na me ndalu këtë? Jo. Do më thonë, këtu ka hapsirë. Ashtu sikur se thotë Shejhu Uthejmine. Esenca e kësaj mesele është e lejume. Dhe këtu ka hapsirë. Për neve, dhe kjo është hikmeti islamit, amdon, mos me ngushtu atë që Allahu ta ka dhonë. Prej katje e kufizon. Prej katë, do më thonë, ti këtë drejt, do më thonë, me thonë se është e lejume dhe nuk është e ndalume, dhe prej katë ti këtë drejt, me thonë se është e ndalume dhe nuk është e lejume. Do më thonë, ti e drejta jote, dhe mundësia jote është me zgjedh atë që ti, do më thonë, pushon zemra më shumë. Nëse mendon se pejgamberi alayhiselam dhe e din që pejgamberi nuk e ka bën një gjë të tillë, dhe nuk e ka bën Ebu Bekr, nuk e kanë bën sahabët, edhe të flen zemra më shumë që mos me bati këtë vepër, e ke qëllu të vërtetën. Mirë po, nëse argumentohesh me hadithin e pejgamberit alayhiselam, që e kanë me të njëjtën hadith e kanë argumentuar edhe ulemat e mëdhej, që janë ulemat e Ehlesunetit, edhe ti domethënë janë hak. Domethënë këtu ka hapësirë dhe nuk duhet të armiqësohesh mes vete edhe nuk duhet mi llogarit ata, domethënë që e bën një vepër të tillë sikurse devijon. Problematika është nëse na këtë e shndrojmë domethënë në tregti. Këtu është problemi. Nëse ti e shet Kur'anin me parë, leximin e Kur'anit me parë, kjo është problem. Mirë po, nëse ti e lexon për shembull Kur'anin dhe ja dhuron dikujna shpërblimin, edhe e merr vesh ai, edhe thot, unë thot për këtë vepër ti çka e ke bën, unë duhet t'i dhon 100 euro. Ti çka i thu, unë këtë vepër nuk e kam bën për parë, mirë po nëse ti don me mi dhuron 100 euro, Allah e shpërbleft. Mirë po me fillu, domethën, fillimin, startin me e bën me këtë njët kjo gabim. Domethën edhe bile domethën do të llogaritë domethën për njerëzve që nuk do të ket asnjë sevap në ditën e Kiametit. Apo dikush me vet lidhe me këtë temë, apo pyetje tek në fund. Do të them çka do të thotë për ty. Po. Sa i përket asaj, prindërit kur lënë vlogun e hajrit. Po. Qoft janë xhall ose janë të vdekur. Po. Ato sadakaja ose punët e mira të fëmijët vet i shkojnë se vao prindërit pa ju pakuar të fëmijët. Po. Po ç'është. Në ata deshat apo në çetësh edhe leximi Kur'anit i shkojnë se vao prindërit. Po. A mos e ti hapsh hedhje? Po, lejohet. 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 A nuk paksohet? Hiç paksohet. Hiç nuk paksohet. Hiç nuk paksohet. Po, pa u paksohet. Shpërblimi lexuesit pa, mase komplet hedhje të jashtë. Po, lejohet hedhje. Për shembull, me i dhon sadaka dikujt. Me i dhon sadaka dikujt. Kush përfiton këtë? Kush përfiton? Dhonësi sadakas edhe marrësi sadakas. Edhe dhonësi edhe marrësi. Edhe në këtë rast domethën, përfiton edhe dhonësi edhe marrësi. Mirë. Meselja dytë është ndërmarrja ose partneriteti. Ose ortakllëku në atë jargonin ton. Është një meselë, domethënë që futet në çështjen e shitblerjes, edhe që vazhdimisht njerëzit domethënë nuk e kanë qartë, bile ndoshta ndonjëherë domethënë edhe i tej kalojnë kufit. Çështja e partneritetit ka bazë në Islam. Edhe është përmend Kur'an dhe është praktiku, domethënë qysh në kohën e pejgamberit alayhiselam, edhe kjo domethënë si rregull, si vepër domethënë ka rregulla fetare islame. Ngase edhe kjo është dhuntia e islamit, domethënë se i përfshin gjitha sferat e jetës. Domethënë nuk lën send pa e potencuar për të cilën njeriu domethënë ka nevojë edhe mirret me ta. Çështja e ndërmarrjes ose partneritetit është për shembull kur dy veta ose më shumë domethënë investojnë në diçka me të holla, ose me diçka tjetër. Edhe mirën vesh që fitimin ta dajmë për gjysëm. Allahu në Kur'an e ka përmen, wa inne këthiren min el khulata i le jebgi ba'duhum ala ba'd, illa ledhina amanu wa amilu salihat. Thot shumë prej njerëzve që jenë partneritet në tregti, i te i kalojnë kufit.
Do më thonë, i bojnë zulum njëni tjetër. Përveç atyre që i kanë dhonë besë Allahot, edhe bojnë veprat mira. Përveç atyre që i kanë dhonë besë Allahot, edhe bojnë veprat mira. Çështja e partneritetit është për shembull, nëse dikush jep 70% holla, edhe tjetëri jep 30% holla, edhe të ditë janë në akcion, të ditë veprojnë. Do më thonë, kjo është çështja e partneritetit. Edhe mirën vesh, do më thonë, para prakisht që nga 70% do më thonë, i fitimit a i merë, dhe 30% e fitimit a i merë. Mirë po, ka mundësi me qenë edhe e kundërta. Por shumë, dikush me dhonë ma shumë, e dikush me dhonë ma pak, mirë po, fitimin me do për gjysëm. Edhe kjo lejohet. Si e keni qartë? Sipas marrveshjes. Sipas marrveshjes. Do më thonë, edhe në humbje, edhe në fitim janë barabart. Mirë po, në sens është ai që jep ma shumë, merë fitim ma shumë. Mirë po, nëse mirën vesh ata, edhe thojnë jo, pa marë parasysh unë sa pare këmë dhonë. Do më thonë, ti nëse i ke dhonë 20%, ose i ke dhonë 10%, unë e këmë dhonë 90%, sa të fitojmë fitimin kemi me do bashkë. Edhe kjo lejohet, edhe e dyta lejohet. Do më thonë, kjo, do më thonë, se i përket qështjes, do më thonë, partneritetit. Puna e aksioneve. Shoqëria aksionere. Edhe për këtë qështje, do më thonë, shëriati në ka dhonë regula dhe parime, do më thonë, të cilët na si musliman duhet t'i përmbajmë. Shpesher njerëzit e ngatrojnë dhe e përngjasojnë, do më thonë, me partneritetin. Qështje aksionit është diçka tjetër, kanë gjeshmëri, mirë po nuk janë të njeta. Qështje aksionive. Qka do më thonë, për shembull ti ki, Allah t'ka dhonë pasuri. Edhe do me ndonë një pjesë nga pasuria, mi a dhonë dikujna, që aj me e punu, aj me e kultivu tregtin. Jo ti, do më thonë ti me ndetë anësh. Edhe me u marë vesh, do më thonë sa me fitu. 50 me 50, ose 70 me 30, më varësish do më thonë qysh mirën vesh. Argument për këtë, kur Abdullahi dhe Ubejdullahi, dy djemë të Omejet, radiallahu anhu, shkun me ushtrin në Irak. Edhe në atë kohë, emiri Basrës ka qenë, do më thonë, Ebu Musa el Eshari. Edhe pas ju takun me Ebu Musa el Eshari, Ebu Musa tha, nuk kam diçka që ka unë do të mujtë ju nderoj juve. Dhe ndërkohë tha, mu kujtu se unë duhet me ja dërgu khalifës Omerit pasurin që e kam marë. Mirë po thotë, unë do të ju japë një propozim. Që ju katë pasuri, do të mirëni edhe do të bleni sende nga Iraku, edhe kur shkonin Medine, do të shqitni kapitalin e pasuris kine mi adhon khalifës, kurse fitimin do të mirëni për vete. Dhe këto veprun. Ashtu si kur si ju tha, do më thonë emiri i Basrës, Ebu Musa el Eshari. Dhe kur mlinën Medine, e shqitën malën, edhe kapitalin e pasuris ja dhan Omerit. Dhe i tregun. Tha kështu, edhe kështu ka ndodhë me neve. Omeri, radiallahu anhu, ka qeni drejt, ka qeni khalife, edhe kanë qeni mpytje djemë të ti, Abdullah ibn Omeri, dhe Ubejdullah ibn Omeri. Qka tha Omeri, radiallahu anhu? Tha, a pse jeni dy djemë të Omerit edhe të khalifës, këtë mirë va ka bo Ebu Musa Leshari? Tha, berne edhe fitimin edhe kapitalin. Edhe shtinë e mbetën malë. Abdullahi nuk e foli asë një fjalë, kurse Ubejdullahi janë nisi me debatu me Omerin. Diri sa një këshiltar prej këshiltarëve, do më thonë, të Omerit radiallahu anhu, tha, a nuk është kjo çështje e aksionit? Tha, isha duke e mendu këtë çështje, Omer radiallahu anhu. Edhe qka bëni Omeri? Gjysmën e fitimit e futin Bejtul Mal, edhe gjysmën e fitimit ja dha Abdullahit edhe Ubejdullahit. E kini qartë këtë meselë? Do më thonë, nëse dikush investon, ja e, ta jep ti pasurin, përshë një pjesë pasuris, edhe prej haku tanë, haku jotë, është që ti me marë prej fitimit pasuris. Më varsish do më thonë, qish do të mirë një vesh. Mirë, në këtë rast, a duhet që vetëm investu si me kushtu, apo meriton edhe aj personit që ka e merë këtë investim? Do më thonë, ti ki pasuri, përshëm, ti ki unë nuk kam. Edhe qka ti thu, unë ti ja 50.000 euro, edhe ti bënë diçka. Do më thonë, bënë një trekti halal. Do më thonë, kuptohet me trekti halal. A kam drejt unë me të kushtu ti, edhe pse parët janë tuja? Ki drejt. Për shembull, në çështjen e fitimit. Pse unë jap mundin. Unë kam drejt, për shembull, të thonë, jo, unë t'i jap ti 20%, 80% i marë për vetë. Në varësisht që shpajtomi.
A ka drejt investuesi me kushtzu pasurinë vet? Ha? A ka drejt investuesi me kushtzu pasurinë vet? Me thonë, për shembull, mikrofona s'kishka me bo tregtime mikrofone. Me kompjutera s'kishka me bo me kompjutera. Ose me gjah, për shembull, me lop, ose. Do më thonë, e drejta investuesi, do më thonë, ashtë që aj me kushtzu, do më thonë, personin që ka ati ja jep ose autorizon, do më tonë që aj me bon një tregti. Nëse marsi i investimit e merë pasurin dhe i te i kalon kufit, do më tonë del prej marveshës dhe hum pasuria, ki do të garanton pasurin, e ka borç mi akthi pasurin. Mirë po, nëse marsi i investimit Nuk e te kalon marveshën, do më thonë i përmbat marveshës, edhe ndërkohë do më thonë a i hup, do më thonë pasuria jetë, do më thonë ashtu, do më thonë nuk jetë pa borç. Do më thonë hup pasuria, do më thonë edhe marsi investimi, do më thonë nuk e ka për borç, mi akthi borçin, do më thonë investusit. A e keni qartë? Humbja dhe fitimi, do më thonë jetë, te puna aksioneve, do më thonë marsi investimit nuk ka pare, a jetë vetëm mund, a jetë ka ide, a ka mënirë, do më thonë, për me kultivu tregtin, kurse tollat ose pasuria investimi është krejtësisht dikujt tjetër. Nëse unë për shembull jam marsi investimit edhe humbi pasurinë, duke u përmbajt marveshës, edhe humb, ka mundësi, do më thonë, kanë humb trektarët e dinë më mirë këtë, edhe humb. Në këtë rast, e kam përborç, unë mi akthi pasurinë atina, qka e ka investu, nuk e kam përborç. Do më thonë, si pas shëriatit. Mirë po, nëse investusi, më kushtëzon mu, më thotë për shembull, në mikrofona nuk i drejt me investu. Do më thonë, në këtë artikull nuk i drejt. Edhe une e te i kaloj, e the marveshën, edhe investojnë në artikull, do më thonë, që kam ka ndalu investusi, unë këtë rast, nëse humbi në këtë rast, atër e kam për borç mi akthi gjithë pasurinë ati person. A e keni qartë? Po. Kam të pyetja? Po. Nëse kam të pyetja, këtë qartë e kam, këtë është qartë, po ma shkurt që të vitë. Po. Se edhe kemi pas një punë, që dhe me thonë. Nëse unë kam një projekt, edhe kam një film, po. Edhe kërkoj investitor, po nuk kam të hollë, kërkoj investitor. Po. Edhe, brenda kohë mirë na veshme ato për fitimin, do me thonë. A është e lejume kjo tregti? Po, e lejume është. E lejume është. Ti ki ideja? Po. Apo ki ide? E ki projekt, po. Kret e ki, do me thonë. Edhe vjen ai, vjen investitori, edhe ti aparaqet, do me thonë, atë projektin tanë. Idejt e tuja, do me thonë, edhe... Domethënë ai pajtohet me atë çka ti domethënë e ke bën. Domethënë kjo është me marrëveshje, domethënë padredhia, domethënë. Ja, po. Me kë kjo kamot? Po çfarë? Jo, jo. Kur as jam vetëm ka firma 200 euro mujt. Po. A bëj çatem me 200 euro ti kemi pas 2%. Po. Nëse firma asnjë euro ti kur joski. Po. Lejo. Po. Vetëm marrëveshja më kanë çart. Ai ke çart. Mos me fsheti diçka. Ai ke çart. Por shem me amorti aty pasurim, por shem edhe me bë diçka ndër marrëveshje. Kjo nuk lejohet. A që kështë në përpunën e burzës që të shirë? Që shirë bashkë është edhe në burzë dhe numrin e asaj akcijës e kja atë me letrëve që të rojnë, nuk e kërë. Së është të dërë me investu me një film për shimë që i banë satalita, që dërë me internetin me hapë, e sen, atë të shka një vatir me bua. E që shirë të lejohet edhe ajo atë me investu, a? Se dhe atë nuk ditë a hypë, a zhryb akcijës të është. Shë mësë është në të mi, edhe i investoj 10.000 euro. Po. A dhe që është apet, aty që me thonë, që është nëse investojnë shumë hyp, nëse se investojnë kur gjarë është drym, atë një jesë dhoni ose në minus ose plët. Lejot. Lejot. Bima, akcioni është i produktit halavësh. Po. I satelitëve të internetit. Po. A dhe që është bashkë konkretisht bashkë. Lejot. Nëse dhe një pyte, kam që është që halos ka hinë burzë, dhe me thonë para hymjës të burzës. Po. Që dhe me thonë nuk dit, a ka me hi, a jo. Po. Edhe që është investorët ka me investuë, që është si të hinë, përshemë të investanë 10 euro në produkti me 100.000 copa pa marë parasë. E njëtë është kjo përshemë edhe a i shka investonë, për ti vetë investonë, ti vetë e banë projektin, vetë investonë, a e ki 100% fitimi? Jo. Se ki, e njëtë është edhe kjo. A e ki qërë? Nëse të një nuk hinë. Ha? A unë e the barajnë këto? Jo, të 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 të
Pyetja tjetër, mirë, a ban mund të ti kaloj, do më thonë, këto, pastaj, do më thonë, e regojnë. Çështja tjetër është, do më thonë, çështja e borxhit. Edhe çështja e borxhit ka rregulla dhe parime në shariat. Thot pejgamberi alayhiselam, kush ja largon vllaut vet një vështirësi, dëgjoni mirë, kush ja largon vllaut vet një vështirësi, qoftë në aspekt fizik, qoftë në aspekt ideor, qoftë në aspekt tjetër, do më thonë, jo në pasuri, thot Allahu do t'ja largon një vështirësi në ditën e kiametit. Vazhdon hadithi. Thot kush i ja lehtëson vllaut vet, i jep borx, edhe e kryen problemin e vet, Allahu do t'ja lehtëson edhe në dunjë dhe në ahiret. Domethënë kur është pyetja e parja, se parja është sendi, domethënë që e lakmon njëri më shumë ti më. Edhe i jep atë çka domethënë prek në zemër. Çka thot pejgamberi selam, ai që e bën këtë gest, edhe i ndihmon, i jep borx, thot pejgamberi selam, këtij personi Allahu do t'ja lehtëson edhe në dunjë dhe në ahiret. E thot pejgamberi alayhiselam, ma kana al-abdu fi inna Allah fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Allahu është në ndihmën e robit të vet përderisa robi është në ndihmën e vllait të vet. Thot pejgamberi alayhiselam, që është më çudi, thot kush ja jep vllait të vet, kush i jep vllait të vet dy herë borx, e para i llogaritet sikur se më ia pasdon këtë pasuri. Për shembull, ka ardhë një person edhe të ka thonë, a ki mundësi me dhonë 1000 euro? Edhe ja ki dhonë 1000 euro, thot pas një muj, pas një vjetit, pas dy vjetit, kam me ti këthi, edhe ti ka këthi. Apet për sëri ka ardhë, ka thonë, a ki mundësi me dhonë 1000 euro ose 2000 euro? Edhe ti për sëri ja ki dhonë. Që ato 1000 euro të sefë, që ja ki dhonë, të logaritën si kurse ti mja pas dhonë 1000 euro falë, të Allah. E ki një qartë. Më dhonë, po, borgji i parë, logaritët si kurse ti ketë pasurin mja pas dhonë, dhe më thonë falë. Thot pejgamberi alayhis salam, kujt i del shpirti e është i pastër prej, është i pastër prej tre sendeve, hyn në xhennet. E para është mendje madhësia, që shpesh herë, domethënë shejtani na bën vezvese, ka një herë bën mendje mëdhe, domethënë me sende të kota, a ka një herë bëhemi mendje mëdhe edhe me sende të mira. Ma tregoj një hoç për Sheikh Arabin, keni ndëgju për Sheikh Arabin? Rahmetullahi alejk, ka qenë i Egjiptit. Edhe e mban një ligjerat në Kairo, edhe ju lën përshtypje shumë xhamatit. Edhe e shef që domethën se e ka shpreh ashtu sikur se e ka planifikuar. Edhe duke u kthy domethën prej dersit te shtëpia, edhe i thot shoferit, thot ndale, thot veturën çdo. Edhe hyn xhami dhe i pastron vecet. I pastron vecet. Edhe del. Thot çka bën, thot? Thot për me majt balancin mes asaj të mirës që e parë se po mgacmon shejtani edhe këtë mu fut mandje mallësia. E un tash për me nënçmu veten, për me nënçmu unin tem, edhe nefsin tem, shkova i pastrova vecet. E thot pejgamberi alayhiselam, kush mi garanton tre sende? Do t'ja garantoj xhenetin. E para është mendje madhësia. Thot pejgamberi alayhiselam, thot kush ka mendje madhësi në zemrën e vet, edhe sa grinca e vogël, ai nuk do ta shijon erën e xhenetit. E dyta është vjedhsi i plaçkës së luftës, edhe borxhlia. Prandaj edhe thot pejgamberi alayhiselam, thot shpirti i borxhlisë është i varur. Domethënë është muallek, është peng. Edhe prap pejgamberi alayhiselam, domethënë nuk ja ka fal, nuk ja ka fal xhenazën atij personi domethën që ka borx, edhe e ka parashtruar këtë pyetje domethën para se më fal namazin e xhenazës, i ka thon ai ka dikujt në borx ky person, edhe nuk ja ka fal xhenazën derisa e kanë pastruar domethën kët problem. Një ditë pejgamberi alayhiselam duke treguar domethën për vlerën e islamit, tha puna më e mirë është puna e islamit. Dhe pas islamit është çështja e xhihadit. U ngrit një njeri, tha ja Resulullah, nëse unë e shkojnë gjihat, shkojnë luft, edhe luftoj për hirtë Allahot a zëvëgjel, edhe vdes si shehit duke mos ja këthi shpinë në gjihat, të frontit, a më falën gjitha mëkatët për nga mberi alisam heshti. Tha, qka tha veti? Tha, ja Resulullah, nëse shkojnë gjihat, edhe shkojnë front, edhe luftoj deri sa do më thonë vdes, për hirtë Allahot, a më falën gjunat, tha për nga mberi alisam, tha merë Gjibrilja alisam dhe më tha, gjitha gjunahat falën përveç borgjit. Gjitha gjunahat falen përveç borxhit. Mirë.
shpesh herë na vërejmë njerëz, domethënë që e anashkalojnë çështjen e borxhit. Merr borxh për mos me e kthi. Domethënë edhe ti, nëse ke mundësi me ndihmu, domethënë shikoni Islamin, domethënë jep një fat balanc, një fat baraspeshe. Jo çdo kush ka vjen me të kërku borxh do të më dhon borxh. Nëse e njeh personin se e anashkalon dhe azhëson dhe e ke çpërdor parën tënde, domthonë këtë rast nuk duhet më dhon atij borxh. Edhe thot pejgamberi alayhisalam, thot kush merr borxh për me kthi borxhin, Allahu e kthen për atë. E kush merr borxh për me harxhu pasurinë, Allahu do ta shkatërron edhe në dynjë dhe në ahiret. Edhe thot pejgamberi alayhisalam, thot kush merr borxh për me harxhu pasurinë, edhe për mos me kthi, në ditën e kiametit do të del para Allahut sikur se vjedhës. Domthonë ka më dal para Allahut vjedhës. Thot pejgamberi alayhisalam, thot kush merr borxh për me kthi, Allahu do ta kthen për atë. Çysh ja kthen Allahu për atë? Ulemat kanë dhënë dy komente për këtë fjalë. E para është Allahu do t'ja lehtëson këtij personit që çysh në dunjë më ja kthi. Kurse tjetra, nëse ai mundohet, edhe nuk mundet më ja kthi, Allahu në ditën e kiametit do t'ja kompenzon këtij personit që i ka dhënë borxh. Dhe ai nuk do t'ja kërkon hak, nuk do t'ja kërkon hakun. Domthonë duhet tash mos me mashtru veten edhe me thonë unë kam e marë borç, por nëse munda dhe me thonë, eloj, nëse s'munda, mirë po Allah e dinjetin tanë. Gjdo njoni duhet me këshirë veten. Për pjekjen tane, sa ti e ke dert me e këthi borçin, nëse dikujt ja merë, nëse dikujt ja merë, sa e ki dert me e këthi borçin, sa ti mundosh, sa i merë shkaqe për me e këthi borçin, nëse dhe me thonë i merë gjitha masat për me e këthi borçin, mirë po nuk të mundsohet, ta dish se ka një hadith që Allahu do ta merë përsi për dhe me thonë borçin tanë, në ditën e kiametit. Kjo është e para. E dyta, kthimi i borxhit nuk është vetëm obligim mes ti dhe personit që e ke marrë, por është obligim edhe ndaj Allahut, se Allahu thot inna Allahe ya'muru an tu'addu al-amanat. Allahu ju ka obliguar që emanetin kur e merr me kthin në vend. Domethënë, e para është domethënë se ku marr emanet prej teje, që e kam obligim ndaj teje, dhe e dyta Allahu më ka obliguar domethënë që unë me krye emanetin ku ta marr përsipër. Mirë, në momentin që e kthen borxhin, zakonisht kemi ndëgjuar kur kthehet borxhi, kthehet me mos pajtime. E merr borxhin, domethënë me marrveshje, kur vjen me kthi borxhin, domethënë kthehet me përçarje, me hidhrime. Mirë, po edhe për këtë çështje Islami domethënë edhe Suneti pejgamberit sa na mëson se si duhet mu sjell. Pejgamberi alayhis salam, megjithatë edhe pse ishte pejgamber, edhe ai ka marrë borxh për njerëzve. Derisa njëri prej sahabëve ja ka marrë një deve, dhe vjen koha për me kthi borxhin pejgamberi alayhis salam, dhe vjen sahabia i nderuar me e kërkon devën. I angazhon pejgamberi alayhis salam disa prej sahabëve, thotë shkoni këshill në ash, deva e njëjtë që ja ka marrë. Kur shkojnë sahabit, thonë njerëz që nuk ka deva e njëjtë, ka deve më të vjetra, domethënë më të mëdha. Thotë jepjani atë deve që është më e madhe. Edhe të vjen borxhdhënësi te pejgamberi alayhisalam, thotë ja Resulullah, ma ke dhën hakun Allahu ti plotsov dëshirat. Çka thot pejgamberi alayhisalam? Thotë më i miri prej jush është ai cili e kthen borxhin me më të mirë. Më i miri prej jush është ai cili e kthen borxhin me më të mirë. Prandaj kjo është udhëzim edhe vepër e pejgamberit që na mëson që në momentin kur ti e kthen borxhin, mos me kthi borxhin me mendim të kesh, edhe nëse ta kërkon borxhdhënësi. Që zakonisht do të thonë lindin këto këtë kuptime. Edhe nëse ta kërkon, do të thonë borxhin, ti nuk e ke për obligim dhe nuk duhet më hap derën shejtanit edhe më thon se tash do të thonë ti më ke ngjeshtur rrethin. Ashtu sikur se sahabia ka ardhur ja ka kërku pejgamberit alayhisalam, edhe pejgamberi sa më ka bë të madhe. Një ditë, një rast thuhet se ka ardhur një sahabi në xhamin te pejgamberi sa, edhe ka pa pejgamberin sa tu fal, edhe ja ka kërku borxhin. Pejgamberi sa nuk e ka bë të madhe. Atë vazhdimisht edhe zakonisht këto problematika ndodhin te na. Kur vjen puna me kthi borxhin, domethënë atëherë shejtani na bën vezvese, edhe na i ngushton rrethin, edhe na kapin emocionet. Atëherë domethënë nuk e shohim drejtësinë, nuk e shohim domethënë barazinë, nuk i shohim porositë Allahut edhe pejgamberit alayhisalam se si duhet më usjell domethënë unë në këtë rast si musliman domethënë në kthimin e borxhit. Pritja e borxhliut. Thot Allahu në Kur'an, thot wa in kana dhu usratin fa nadhiratun ila maysara wa an tasaddaku khairul lakum in kuntum ta'lamun. Thot momentin kur dikujt na i jepni borxh, edhe nuk ka mundësi ai me kthin në kohën e duhur, dhe ju realisht e shihni domethënë se është në vështirësi domethënë, ka problematika, ka telashe. Thot Allahu, thot fa nadhiratun ila maysara. Është mirë, është porosi
nga Allah që ju ta pritni ata. O ente saddeku khairu lekum, e nëse ju ja falni, kjo është mirë e më mirë. Thot pejgamberi alayhis salam, thot vdish një njeri dhe u mor një në pyetje para Allahut azza wa xal. Dhe ju tha personit, çfarë vepre ke bën jetën tënde? Tha personi, tha un kam qenë tregtar dhe ju kam dhënë njerëzve borxh. Dhe në momentin kur ata nuk kanë pas mundësi me kthi, ose u kam zgjat, domethënë kthimin e borxhit, ose u kam fal. Allahu azza wa xal për hir të kësaj vepre madhështore, Allahu ja fali gjitha gjunat dhe e futin xhenet. Domthonë kjo është një vepër shumë e madhe që shpesh herë neve na mungon. Që shpesh herë neve na mungon, bile alam më shumë kemi nxitje në momentin kur e shohim njërin se është ngushtë dhe është telashe, alam më shumë domthonë i hipmi për mikrije. Thot pejgamberi alayhiselam, kush dëshiron që ta vendos Allahun në hijen e tij, le ta pres borxhlien që s'ka ose le t'ia fal. Këto janë gjeste të burrit, gjeste të burrnisë. Kjo është muslimanllëk. Kjo është sen domethën që tregon kvalitetin e imanit tan. Kjo është domethën sen që e tregon kvalitetin e burrnisë tan. Në momentin domethën kur është mbytje, prishja mes teje dhe dikujt, edhe kthimi i borxhit i jep përparësi sendit parsor për cinë Allahun Kur'an ka thënë wa'tasimu bihablillahi jamia. I jep përparësi asaj që Allah i ka dhënë përparësi, ajo e çka është ajo? Ajo është që domethën me rujt vëllazërin ton, me rujt muslimanllëkin ton, me rujt mendimin ton të mirë për njëri tjetrin dhe unë baj sabër edhe nuk e marr pasurinë domethën që unë atij ja kam dhënë. Edhe çështja e tretë, çështja tjetër domethën që lidhet me borxhin, domethën mos më dhon borxh për me përfitu. Mos më dhon borxh për me përfitu, nga se kjo llogaritet ka mot. Mirë, nëse dikujt ai i jep borxh ti, i jep borxh pa qëllim që ti të përfitosh prej tina, dhe ai kur ta kthen borxhin, për shembull, ai ka marr prej ti 1000 euro. Edhe kur vjen koha që ai me ti kthi parat ti, ai ti kthen 1500 euro. A është ka mot këtë rast apo? Ha? Jo. Pse? Do të thonë është e njëjta sikur se pejgamberi alayhis salam që ka vepruar me atë sahabin. E ka marr devën më të vogël, ja ka kthy devën më të madhe. Do të thonë nëse është kjo kamot edhe atë pejgamberi alayhis salam paska bo kamot. Hasha. Do të thonë këtë rast jo. Mirë po, do të thonë duhet me pas parasysh. Në momentin kur ti jep borxh dikujna, që se shejtani bën vesvese, në momentin kur ti jep borxh dikujna, mos më dhon me atë qëllim që ti të përfitosh, do të thonë tash ose më vonë ose pas disa vite, por më ia dhon borxhin vetëm se ka nevojë, edhe kaç. Edhe më i mbyll gjitha dhirt tjera. Domethënë mos më shpresu përfitim prej personit. Nëse shpreson përfitim prej personit, edhe nëse nuk t'jep ke bë mëkat. Edhe nëse nuk t'jep ke hin kamot. Kjo domethënë është një problematikë që ndoshta shpesh herë përsëritet. Edhe çështja e fundit është çështja e hipotekës. Keni dëgjuar për hipotekën? Për shembull, merë borç prej dikujna dhe për garancë len diçka. Për shembull, ja merë dikujna 5000 euro dhe për garancë ja len kerin, për shembull. Ja len, a lejot kjo mënyrë? Lejot. Në shëriatin Allah të lejot. Allah në Kur'an thotë, wa in kuntum ala seferin wa lem te gjidu katiben, ferihanun me këbuda. Thotë, nëse jeni në sefer, jeni në nuthim, edhe keni nevoj për me marë u ha për njëni tjetërit, edhe nuk keni katip, dhe më thonë person që ka evidenton këtë bërgjmarje, atër lejo që ju ta linin hipotekë, dhe më thonë penk, diçka nga pasuria e dunjas. Sikur se pejgamberi alayhis salam ka vepru me jehudin, kur ka marë ushim, edhe e kalon, dhe më thonë, gjiksorën e luftës, ja kalon jehudis, penk. Mirë, marja e pengut, ose hipotekës, a lejohet shfrytëzohet nga personi që ka dhënë borxh? Nuk lejohet. Nuk lejohet. Domethënë deri në momentin kur ai, domethënë nuk ta kthen borxhin. Në momentin që ai nuk mundet me ta kthi borxhin, atëherë ti lejohet me shfrytëzu. Domethënë këto ishin vetëm disa fjalë, edhe pse këto kanë shumë mesele, domethënë që ngërthejn në çdo kapitull. Unë e lutem Allahun subhanahu wa taala që këto fjalë të shkurta në lidhje me këto tema shumë të mëdha, në mëllon që Allah të nëje bereqet, edhe që këto ishin vetëm disa tema që juve t'ju nëzitje dhe t'ju stimuloj që ju të parashtroni disa pitje që nëse i dim t'jopin përgjitje. Allah ishë përblet me të mira.